Për kanë votuar 66 deputetë. Kundër kanë dhënë votën 44 deputetë dhe 8 të tjerë kanë abstenuar. Konstatoj se Kuvendi zgjodhi deputeten Albulena Haxhiu për kryetare të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kryetares së Kuvendit i dëshiroj suksese dhe punë të mbarë në Legjislaturën X. Ftoj kryetaren e posazgjedhur të Kuvendit të Republikës së Kosovës, zonjën Albulena Haxhiu, që ta zërë vendin e saj dhe të marrë kryesimin e seancës themeluese. Faleminderit shumë të gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Më lejoni që t'ju drejtohem me një fjalë rasti. Të dashur qytetarë të Republikës së Kosovës, Të nderuar deputetë të Kuvendit të Republikës së Kosovës, Të nderuar shkëlqesi ambasadorë, Të gjithë të tjerë të pranishëm në këtë seancë konstituive, si dhe ju media që po e përcillni këtë seancë. Më lejoni së pari t'ju falënderoj për besimin e dhënë në udhëheqjen e Legjislaturës X të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Sot e marr këtë detyrë me vetëdije të plotë për peshën kushtetuese që ajo mbart dhe me respekt të thellë për vullnetin e qytetarëve që na kanë sjellë këtu. Dhe këtë besim do ta nderoj me punë të përditshme, me transparencë, por po ashtu edhe me përkushtim të plotë. Të qenit në krye të Kuvendit do të thotë t'i shërbesh Republikës, rendit demokratik dhe besimit publik. Kuvendi është shtëpia politike e të gjithë qytetarëve tanë, edhe atyre që pajtohen me ne, edhe atyre që mendojnë ndryshe, sepse shteti u shërben të gjithëve. Detyra ime do të jetë të siguroj që Kuvendi të funksionojë me dinjitet, transparencë dhe me respekt të ndërsjellë, në përputhje të plotë me Kushtetutën, ligjet dhe praktikat më të mira parlamentare. Do të sigurohem që secili prej jush ta gjejë hapësirën e vet këtu me të njëjtin dinjitet dhe me të njëjtin respekt. Ngase një Kuvend funksional është parakusht për një shtet të fortë dhe një demokraci të qëndrueshme. E di që kemi ardhur këtu me histori të ndryshme politike, me qëndrime të ndryshme, me bindje që shpesh nuk përputhen, por sot në këtë sallë ne kemi një detyrë të përbashkët: t'u shërbejmë qytetarëve me ndershmëri, me përgjegjësi dhe vizion, sepse ata presin nga ne zgjidhje, punë konkrete dhe bashkëpunim për të mirën e përgjithshme. Pavarësisht se dallimet tona janë reale, përgjegjësitë i kemi të përbashkëta. Kuvendi është vendi ku përballen dhe merren vendimet, por ky institucion përtej rregullave dhe procedurave është vendi ku qytetarët e matin seriozitetin tonë. Ata e shohin nëse dimë të dalim nga llogaritjet ditore kur preket e ardhmja e vendit. Prandaj, ju ftoj që debatet t'i zhvillojmë me argumente, kritikat t'i shoqërojmë me përgjegjësi dhe dallimet t'i mbajmë brenda respektit të ndërsjellë. Nuk është e nevojshme të mendojmë njësoj, por është domosdoshmëri të punojmë në të njëjtin drejtim, në shërbim të Republikës së Kosovës dhe në shërbim të qytetarëve të Republikës së Kosovës. Ne sot debatojmë lirshëm në këtë sallë falë sakrificës së madhe të popullit tonë për liri, përfshirë luftën çlirimtare të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës dhe kontributin e madh të grave dhe burrave që dhanë gjithçka për vendin. E sot këtu në këtë pasdite vijmë pasi gjatë tërë ditës kishim seancën gjyqësore ndaj ish-krerëve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Historia e popullit shqiptar të Kosovës është e qartë dhe është e drejtë. Lufta e Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës ka qenë luftë e drejtë për çlirim. Dihet kush ka qenë agresori, dihet kush ka bërë krime në vendin tonë, ato janë të regjistruara dhe të dëshmuara nga bota mbarë. Ato krime janë kryer nga Serbia, e cila kurrë asnjëherë nuk u përball me drejtësinë në mënyrë serioze. Përkundrazi, kriminelët e luftës u ricikluan në pushtet e u amnistuan. Ne presim që ish-krerët e UÇK-së të kthehen sa më parë në vend dhe tek familjet e tyre dhe që këto orvatje të Prokurorisë të marrin fund sa më parë. Për këtë duhet të jemi bashkë. Prandaj, të dashur deputetë, në veçanti për çështjet që prekin interesin kombëtar, duhet të flasim me zë të qartë e të kemi qëndrim të përbashkët, me zotimin se kjo Republikë ka institucione që i dalin zot edhe në momentet më të vështira. Të nderuar deputetë, Ju siguroj se detyrën e kryetares së Kuvendit do ta ushtroj me paanshmëri, integritet dhe përkushtim të plotë institucional. Dera ime do të jetë e hapur për çdo deputet që sjell ide, kritikë apo propozim që e forcon një Kuvend funksional dhe një Republikë moderne. Ju ftoj që dallimet tona politike t'i kthejmë në energji që na shtyn përpara për t'u përballur me përgjegjësitë e mëdha që na presin. Kosova e meriton një Kuvend që punon me dinjitet dhe përgjegjësi. Qytetarët meritojnë një politikë që i dëgjon, që vepron dhe që e mban fjalën. Kjo është puna që na pret dhe këtë standard do ta ndjek secilën ditë të këtij mandati. Le ta shfrytëzojmë pra këtë mandat për të ndërtuar besim, për të forcuar institucionet dhe për ta çuar vendin përpara. Le ta mbajmë këtë shtëpi politike të hapur dhe të drejtë për secilin që hyn këtu, sepse ky është thelbi i demokracisë. Në këtë frymë, ju falënderoj për besimin dhe ju uroj punime të mbara kësaj legjislature, gjithnjë në shërbim të Republikës së Kosovës dhe të qytetarëve tanë. Faleminderit!